Mirëmbrëma dhe mirë se u gjejmë shikues të nderuar të emisionit Provita siç po e vëreni. Ky emision po realizohet drejt për drejt dhe ne sonte kemi nderin këtu, jemi bashkë me dy specialista, urolog, njëri nga klinika e smundjeve të fushës urologjisë këtu në Shkup, klinikë universitare, përderisa mjeku tjetër i cili do e prezantojmë tash shumë shpejt është specialist gjithashtu urolog në Spitalin e Përgjithshëm të Gostivarit, ndërkohë që ne sonte bashkë me të dy të ftuarit tanë do flasim për një temë për cilën ndoshta shpeshherë kur e dëgjojmë zëm si një problem shumë të lehtë shëndetësor, por nëse nuk e diagnostikojmë dhe fillojmë ta trajtojmë me kohë, besoni se problemet dhe komplikimet do janë shumë serioze. Pra, tani kam dërën që ju njoftoj me të ftuarit ton këtu sonte në Provita, profesor doktor Skender Saidin, urolog në klinikën universitare Nën Tereza këtu në Shkup. Ndërimet e mia mirëseret në Provita. Ju faleminderit. Tani do urime edhe për këtë etablimin e këtij emisioni. Vesh keni përvojë gati 20 vjeçare dhe keni etabluar si një program shëndetësor që ka kryer do si të them një obligim shumë të madh në edukimin e popullatës, në njoftimin e popullatës me këto problemet shëndetësore. Edhe unë ju falemderoj edhe nga emri im personal. Faleminderit doktor për këto fjalë miradi të cilat më thanë gjithsesi janë fjalë të cilat i meritoni edhe ju të gjithë mjekët dhe gjithë ekspertët e fushave të ndryshme që marrin pjesë në këtë emision sepse pa bashkëbisedues nuk mund të realizohet asnjë emision. Shkojmë me prezantimin e një mjeku për shikuesit e Provitës, të cilën ndoshta për herë të parë po e shohin në ekranet televizive më merr mendje. Promovojmë edhe specializantin e ri të fushës së urologjisë doktor Afrim Salim. Nderimet e mia, doktor. Mirë se erdhët në Provita. Sinqerisht, unë çdo herë kur kam specialistë rinë në Provita, të cilët, domethënë, në numër janë mjaft shumë, po ja që ende s'kam arritur të njoftoj gjithë juve edhe kolegët e tjerë të fushave të ndryshme, por Provita është e hapur çdo herë, si për ju, si edhe për specialistët më të vjetër, të cilët kanë kaluar, domethënë, shumë vite dhe shpeshherë kanë qenë në studion e Provitës. Si duket se motikos kemi qenë drejt për drejt për shkak të programit sportiv, është dashur të jemi dhe dikun në teren, të realizojmë premiera, por ja që s'mund të ndalim që në fillim. Doktor, është një temë, si që thash më herët, për cilën ne ndoshta si pacient, si qytetare, anashkalojmë shumë, sepse nuk e dim gjenerikën e këti problemit, trakti urinar dhe gjakderdhjet në traktin urinar, shpesheri bëjmë dhe një analizë, ndoshta themi se jemi ftofër, ndonjë infeksion e kështu me radhë, ndoshta i neglizhojmë, nuk shkojmë me kohë te mjeku. Çfarë në të vërtet? Fillojmë me profesorin, pastaj me juve. Varet. Çfarë në të vërtet është problem dhe sa është serioz si popullata si sillet me këtë gjakderdhje në traktin urinar? Mundemi të ndajmë tym në dy grupe. Një grup i pacientëve e marrin në mënyrë alarmante. Do të thonë e marrin në mënyrë tragjike, me panikë, edhe se ka gjak në urinë, se thjeshtisht edhe përfundon bota për to. Ka një grup tjetër që anashkalojnë edhe me të anashkalimin hynë në problem, veç shkaktojnë në problem. Çfarë është gjakderdhja në urinë? Gjakderdhja në urinë, do të thënë në mënyrë internacionale dhe në gjuhën e mjekësisë, njihet si hematuri. Hematuri, do të thënë prezenca e gjakut në urinë. Prezenca e gjakut në urinë populata e kupton edhe te në mjekësi, do të thënë kur shifet me sy, do të thënë pa ndonjë instrument, quhet makrohematuri, do të thënë është një hematuri e për masave më të mëdha, por shumë me rëndësi është edhe hematuria e dytë që nuk shifet me sy, por mundet të detektohet me mikroskop. Zakonisht e detektojnë nëpërmjet mikroskopit në laboratoret biokimike apo edhe me strip testet. Janë të shpejta, këto të shpejta, jo shumë shpesh përdoren, edhe na e kanë lehtësuar shumë punën e diagnostifikimit të këtij simptomi. Pra hematuria është vetëm prezenca e gjakut në urinë. Po. Doktor Afri, bashkërisht vendosëm të trajtojmë këtë temë, sepse edhe ju bashkë me profesorin e ndatë mendimin e njëjtë. Do të thotë se është një problem, ndoshta siç tham edhe më herët, se ca persona e neglizhojnë, për ca të tjerë ndoshta edhe në mënyrë alarmante reagojnë kur shohin se
kanë probleme të këtilla shëndetësore dhe vizitojnë mjekun. Nga këndvështrimi juaj, ndoshta nuk është mirë që të klasifikojmë tani se jeni domethënë në spitalin e përgjithshëm në Gostivar, por megjithatë pse jo në atë rrethin domethënë ju kanë juve specialist dhe besoj se i dini edhe ju problemet. Është e përhapur njëjtën mënyrë ose çfarë do kishte thënë fillim të emisionit për temën e fjalë? Po zakonisht mënyrë statistikore nëse e marrëm, hematuria si patologji neurologji i kusht është shprehur prej 2.5 deri 25%. E tash shkaqjet janë të ndryshme. Shkaqjet janë ndryshme. Për shembull, nëse fillojmë prej traktit sipërm urinar, konkretisht për veshkën, për shembull, shkaqjet janë mund të jetë një infeksion i veshkës, mund të jetë një konkremet ose kalkulos, po mund të jetë edhe tumore. E tash duke zbritur të poshtë të sisteme tjera, mund të jetë edhe infeksionet, për shembull, cistitet japin. Mirë po, nëse bëjmë një klasifikim mënyrë statistikore, diku gjasat janë më të mëdha që hematurin apo gjakdirdhjen në urinë të japën tumoret e traktit urinar, gjithsesi fshikëzës urinare. Mirë po, nuk do më thonë që çdo pacient të aludoje në atë për shkak përqindjes më të madhe që bëhet fjalë diçka për diçka tumore ose diçka malinje. Infeksionet gjithashtu marrin pjesë me 20%, ndërsa tumoret me 40%. Edhe kalkuloza apo gurët në traktin urinar me 4% numër të përgjithshëm statistikor. Diagnostifikimi është i ndryshëm, si zakonisht fillohet prej asaj më të thjeshtës, fillohet me një sediment të urinës, që kemi edhe ato testet e shpejta që i përmendi profesori apo dipstikat. Këto bëhen vetëm për spitale në klinika apo? Si? Jo, bëhet çdo spital, çdo laboratori, çdo laboratori posedon dipstika, ku shihet për shembull mikrohematuria nëse mbi eritrocite, mbi 3 eritrocite ka në sedimentin e urinës, atëherë ajo llogaritet si mikrohematuri, do me thonë mikrohematurin e kemi kur nuk e sheh pacienti. Dhe sa makrohematurin e kemi kur veç më duket, është diçka që duket. Urinokultura. Po. Çfarë i bija, mos është vallë ndonjë metodë ose një analizë që duhet ta bëjmë ne që nuk e shohim, po ju dishoni si mjek apo në cilën e shohim prezencën e bakterieve në traktin urinar, gjithsesi në fshikëzën urinare. Edhe kjo është një metodë standarde për shembull, pastaj kemi ehosonografin apo ultratingullin dhe pastaj kemi metodat pak më të sofistikuara apo më invazive, për shembull si cistoskopia, ku mos harrojmë të përmendim edhe CT urografin si një standard një standard i artë i cili na jep shumë informata traktit urinar. Po. Doktor, në fakt profesor, që të dim, dhe me thanë se kujtë për ju, drejtojme jo për diçka po tjetër. Një sqarim ju lutem, përmendit edhe veshkët. Kur kemi problem me veshkët, shpesher asocion se duhet kontrol të nefrologu, po ku është atër lidhshmëria këtu e urologut edhe nefrologut? Se këto ndoshta është një dilemë për cilën ta dim se kisha dashur që të na sqaroni përse më edhe rrugën si dim. Mos flasim për terminin im, tani ju nuk jeni këtu, domethënë për të dhënë përgjigje se kemi problem, por nuk mund të zëm në terminin tim, absolut. Domethënë urologët janë një profesion edhe një degë mjekësisë, të cilët jo vetëm që janë deficit, por me të vërtetë në tonë se shumë të kërkuar, por nuk keni termine, doktor. Ndoshta në Gostivar mund gjejmë, nuk di, po Pak më lehtë, por nuk ka termine në urologji. Prandaj, ca këshilla, ca informacione se si të vim dhe me kohë të diagnostikojmë. Se nëse presim, do me thonë, neve terminin, besom një me 3 muaj mund ngelim duke pasur gjakderdhjen e traktin urinar dhe nuk mbrim. 3 muaj është standard, ndoshta edhe 6 muaj. Ndoshta për juve, po jo për... Jo, ja, më 6 muaj vjen këtu edhe është problemi kjo i termineve edhe kontrolave urologjike është problemi në tanë botën. Në qovë se i marim ato standardet botnore, se sa duhet, sa numër të pacientve, sa duhet t'i përkushtojmë orë, kohë, sa shpeshtësi të bëhat të pacientve, faktisht nuk mundet me këtë numër të urologve që të bëhan ato standardet që i kemi botnore. Pajtim, fatkesisht, është gjithë mjekësi, është në tanë botën, është problematike me numrin e këtyre kapacitetëve njerëzore. Regull, atëre sqaruat shumë mirë se nuk është normal të presim aq, po ja që ashtu është, e atëre është diçka tjetër. Tani ne mos e presim 14 pacient me terminet, do të thonë nëse e marrim fondin, 14 pacient në bazë të standardeve botënore. Ndërsa në realitet ne shikojmë 50. Ku i kemi edhe intervencat, cistoskopit ka 6, 7, 8, do të kemi intervenca tjera,
do me thëmë, kur do t'i marish 4-5 dhe pacient, neve na vjen 5 minuta, 7 minuta të kemi... A janë mjaftueshme 5 minuta, 10 minuta? Nuk janë të mjaftueshme. Po çfarë të bëjmë? Diagnostikim. Po çfarë të bëjmë? Sakt. Mandej do dale pacienti do thotë, ej, po, jo, ankesat, i kemi ne televizorët kundër, mediumet janë kundër, mjekve nuk na kanë shiqu, kemi prit, nuk na kanë shiqu. Kur ti shiqe? Edhe mase do të lishohem edhe në gabime profesionale dhe sen. Po ti kthejmë pyetjes. Po ti ktheni pyetjes, po në rregull. Pyetja ishte çfarë është dallimi në mes të nefrologut? Si? Do i kemi ne edhe linja telefonike të hapura, shpresoj se do të funksionojnë, që për gjithë ata që janë të interesuar për këtë temë, mund të kyçeni pas sa minutave. Nefrologu edhe urologu. Do të thënë veshka formon urinën. Deri në formim të urinës, e ka nefrologu. Aty hynë funksionet e veshkës. Dhe vetëm kur e pyesim ai, po çfarë ka? Veshka ka funksionin e pastrimit të gjakut, është punë e nefrologut. Ka ruajtjen e ujit edhe të kryprave minerale, dhe vetëm të formojë një baraspesh në shtëpin, dhe vetëm në një homeostaz, të baje. Ka veprim, ka të funksionin hormonal, dhe vetëm ka edhe një endokrin, që regulon tension, regulon vitaminat, regulon momentet e ramjes së tensionit, apo edhe ngritjes së tensionit. Dhe dhe këto janë në kështu, nefrologu. Të nefrologut. Kur formohet urina, pri momentit, do me thamë, pri vendit të formimit të urinës, do me thamë, urinës sekundare, do me thamë, e kemi urinën definitive, deri në rjedhje, deri në dalje, jashtë, është punë e urologut. Kështu të bëjmë një definitiv. Atë pacienti ku të kërkoj uzim nëse shef, e normal të mjeku familjar, mjeku familjar e orientë, apo ne ndonjë një ndim shpesher të shkojmë drejt në specialist. Mjeku e din familjar, tash do të ketë... Mos këqeni kur doni, doktor. Do me thënë, jojo, do të duhet aty s'ka një të themi thik. E ashe e urologut, ashe e nefrologut. Po kryesore duhet të konsultohet. Të vizitohet, po, mjeku. Duhet të vizitohet. E tash mjeku e din atë nga paraklinika, mësimet paraklinika, ashtë tensioni, ashtë dhimbja, apo ashtë diçka tjetër. Me funksionin e veshve, është nefrologu. Por në qofë se analizat e para, tregojnë, e po ka gjak. Po, ka ngecje të urinës, hidronefros në ultrasonografi, është punë e urologut. Të me thënë, është me rjedhjen e urinës jashtë. Të me thënë, këtu do të bëhat prej mjekut am, si si duhet të drejtohet, ka duhet të bëhat triazhe e pacientëve. Do nëse tem në vete, po ka momente kur edhe nefrologu bashkë me urologu ne trajtojnë një pacient. Ma dje dhe qoftë në momenti kur duhet të dërmere dhe një kirurgji, si do mos për tumoret e fshikës urinare, për çka dhe do shtanë do na flitni se ja e kam librin e juaj këtë në dollë, dhe me knatësi do e ledzojnë, do nëse jo që do e kuptoj shumë, po me gjithatë do mësoj pakës më shumë për këtë tema, po edukative. Doktor, doktor Afrim, në raport femrat edhe meshkujt, si kur të flisnim ne për prostatën, do e dinim se do me thonë është tem vetë për gjinin mashkullore dhe do shtanë do të prisnim pyetje ma te për nga gjinia mashkullore, por linjën telefonike pas 2-3 minuta besoj se do lëshon regjisorja edhe ekipi i provites. Femrat në raport me meshkujt, te kush është më problematike dhe si të vepron njëra gjini, si tjetra? Zakonisht e gjinia femrore, ma të shpesht e janë cistitet. Përshka se ka disa para kushte, përshemu një për i kushteve kryesore është edhe djatësia uretrës, e cilat e gjinia femërore është shumë e shkurt, është 2-4 cm, edhe parat infekcionet urinare apo cistitet, gjithësisht infekcionet e fshikës urinare janë më të shpeshta. Ndërsa të gjinia femërore, për shkak djatësis uretrës, e cila është shumë e gjatë, aty i kemi pak më të ralla. Zakonisht cistitet din kjene dhe në njëherë dhe hemoragjike apo kundërlidhemi me temën e hematurisë, janë ma të shpeshta, janë do njëherë edhe bakterijet janë ma rezistente, dhe në raport nëse themi për hematurin, konkretisht vetëm për fshikëzën urinare, të gjinia femërore janë ma të shpeshta, në raport me infekcionet. Ndërsa për tumoret e fshikëzës urinare, aty profesori është ma kompetent, për shkak se ka edhe doktoraturën për tumoret e fshikëzës urinare,
Rregull, ne do ndalemi, tham një çik, besoj se edhe do kemi linja telefonike për gjithë shikuesit të cilët janë të interesuar të pyesin për këto problemet, por nëse më doni po, urnani, vetëm kështu ni sa më than në orientim, më than te femnat me traktin urinar. Femnat janë deri në moshën 4-5 vjeçare, janë më shumë të përfaqësuar kur ti marrim në ambullant. Do të kanë probleme të tjera. Prej moshës 4-5 vjeçare mandej fillojnë të dominojnë në meshkujt. Sa i përket edhe këtyne, si më thënë, edhe me infeksionet edhe me do patologji sekundare. Te femnat që e përmendi kolegu, do të thënë gjatësia e uretrës, edhe është një si më thënë kondit, do të thënë një gjendje që femnat e kanë menopauzë. Me hyrjen në menopauzë të femnave bëhen ndryme hormonale. Trakti urogenital, të më dhe janë shumë afer. Të më dhe edhe një piesë, ne thujme e mukozës e lëkurës së mbrenqme të fshikës urinare, të uretrës, ashe lidhët me hormonet. Si hynë në menopauzë, fillon në dopsimi, të më dhe një atrofi, si të them një hollim, një lëshim, i mukozës, edhe fillojnë infekcionet, inflamimet, fillojnë këto infekcionet edhe jo bakteriale, nuk kanë bakterie, kanë simptome, apo edhe vjen të disa kanë bakterie, nuk kanë simptome. Të më tanë, prandaj është urologu atër se si do të trajë, ajo është një pilotim. Si të e qësharuar këtë dilemë kur kemi të bëjmë, do me thonë, edhe me problemet ginekologike? Shpesher dim neve të ngecim të ginekologu, duke me nduar se kemi të bëjmë me problemet ginekologike, edhe këtu duhet një shqabim. Ashtë nivelli estrogenit. Do me thonë, kur do të qkoni në këtë në të urologu, të urologu, nuk ashtë me njerë, si me thonë, trajtimet, e, po, unë do të qkoj antibiotik do të marë. Ta shë vjen edhe të mjekët amë, mjekët amë janë në presion edhe të profesionalizmit, edhe janë të ekonomisë. Pse? Pacientin, në qovëse nuk i shkruun antibiotik, të të vajë, për më në ndroj mjekun amë, shkujtë e tjetëri, kje shkruun. Edhe ta shë në presion, shkruen në antibiotik. Kje shpërdorimi antibiotikve, vjen në formimin e bakterieve rezistente, formimin e bakterieve rezistente, më të se i shkakton në probleme tjera. Pra dhe duhet të jemi shumë të kujdeshëm me këto përdorimin e antibiotikve. Po sa qërish bëhat këj lëshim të femnat. Femnat e kanë edhe përshka këtë pozitës anatomike, dhe me thënë kanë një karakteristik, përshka këtë pozitës anatomike uretës së shkurt, kur hynë në jetën seksuale, fillojnë problemet. Dhe me thënë duhet të ketë një edukim. Edukimi qëfar përmbanë? Po, në basë mardhanjeve, pindja e ujit, në basë mardhanje, pindja e këtine langjeve, në sasi shumë matë madhe, në qovë se identifikohen këto prezenca e bakterjeve, ka një dosë miret uro antiseptik. Të më dhe urologet e din këtë, do duhet e din të jenë të urologet, edhe bëhat faktikisht edhe edukimi përmë. Unë mendoj se do duhet një emisioni veçantë që ka shumë nevoj të bulata. Nëse nuk informohen edhe nuk e din, fakt edhe mund bëjnë lëshime, apo jo, prandaj edhe ndoshta i zëmë si asgjë këto probleme, këto thjesht mund gjiremi, ndoshta edhe jemi fto formoti, koha, ndikon edhe se shpesher thonë. Një dikatë mirë është një konsultim për që e morë prej mjekve anë, sidomos të gjinia femërore, sidomos të ata raset cilat kanë cistitit shpeshta, mirë është një konsultim me urolog, se jo gjithmonë prezence e bakterive, do me thonë që pa tjetër të ordinohen antibiotik nga në e mjekve anë. Mirë është një konsultim me urolog, se ne kemi edhe do parametra dheri sa është sa bakterie, 1 ml, do me thonë, jo gjdo prezence e bakterie strajtohet me antibiotik të na. Pra atë nuk do ishte gabim nga mjekët omë, edhe i apeloj mjekët omë, që të infekcionet, sidomos të cistitit, të gjinia femërore, sidomos në bitë 35 vjetë, ku e përmendi profesori shumë mirë, për shkak që rregullimit hormonal, gjithësisht rrëmjes të estrogenit, shkaktohet një gjendje hipoestrogenomi, ku që rregullohet një balans, ku sistemi imunitari i organizmit është pak më i ndihshëm për infekcionet dhe kemi infekcione rekurente. Ndërkohë, jo çdo infekcion duhet trajtohet me antibiotik të gjinia femërore, sidomos në moshën mbi 37-8 vjeçare.
mos t'ingelim bosh tani gjinisma shkollore, se ne undalem apo jo për problemet më të shpeshta të femrave, në fese ta që në një mënyrë femrat janë më të tanguar nga përshka këti sharuat ato. A do të që gjdo gjakderin traktin urinar ose në gjatë urinimit të këmishojt është tumor ose probleme me prostatën, apo si, si do e kishit komentuar? Se edhe kjo, po janë shumë, me urolog kemi ndoshta edhe një vit të tërë mund të gjdo javë të, të flasim. Do me thanë, hematuria, pikë se pari, kër e marim në një anë, mjekët. Prej mjekut amë, të rritë e urologu. Nuk guxojmë të gabim. Mos të bëhet gabimi profesional. Pacienti do të duhet. Çdo gjakderi, nuk nisëm rastësisht me, me infekcione, edhe ajde i përmenim tumore. Që pastaj ngelemi tek tumore. Po, mos të shkoje pacienti, po, shkojmë në banatore. Si me thënë, stimulimi ekonomik e merë antibiotikun pa recept. E merë antibiotikun pa kontrol. Shkon në, e merë antibiotikun, ndale gjakderdhja. Pacientit dhe të po, une u bana shumë mirë. Pre 10 pacientve të tilë, 2 do të kenë në, 1 gjysë vjen deri në 2, të kenë në tumore të fshikës urinare. Me ato statistikat vjen edhe 4 të ketë. Vetëm deri në 40% disa qendra tregojnë. Ama në cilët qendra? Qendra të cilët janë si të ma, ma, të edukum. Te ne është më e rallë, se vjen shumë numri, shumë jo i seleksionuar i pacientëve. Edhe çfarë bën vjen? Pacienti bëhet mirë, mbas 3 vjetëve, 2 vjetëve, 6 muaj ditëve, vjen thotë, ej, doktor, unë prap kam gjakderdhje. Një ultrasonografi, shifet proliferim në fshiks. Po mirë thëmë, ne keni pas tumor. Po qërë keni ba dhe rritash? E, po, shkova në mora antibiotik. Mora uvin qaj. Mora këtë qajn. Apo alama e keqe, që do të brejë në ndërgjegjen e mjeku të amë, thot, shkova unë të mjeku amë. Mjeku amë, ma bani urinokulturën, dullë urinokultura pozitive apo negative. Më dhe antibiotik unë u bana ma mirë. E tash ku ashtë? Tash e do të angarkojmë edhe ndërgjegjen e mjeku ta. Për pse? Për ashtu se ka edhe leshim. Që nuk duhet edhe të bëhet leshim. Prandaj, çdo gjakderdhje do të për, duhet të punohet nga mjeku në pikpamje profesionale për ekskludim, do të thënë për përjashtimin e malignitetit. Mandej trajtohet për diçka tjetër. Do të thënë kur vjen pacienti, po ne duhet t'i bëjmë analizat së pari, a ka tumor të fshikës urinare, a ka tumor të traktit urinar, a jo. Mande i shkojmë në tjera. Ta kyqim shikuesin e parë për sonte. Alo? Nëse... Alo? Janë dalë një zërin televizorit, ju lutëm i në broma. Alo, ne në studio po ju dëgjojmë? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje, Jordrani. Paraqitet Aliu nga Tetova. Përshëndetje. Mirë, ju përshëndes juve si staf të këtij misioni. Përshëndes doktorin, profesorin dhe përshëndes doktorin tjetër. Faleminderit. Që është pjesëmarrës në këtë mision. Desha të bëj një pyetje që të dy doktorëve. Po. Prindi im vuan prej tumorit në fshikësën urinar. Dhe për këtë shkak është operu 3 herë. Dhe me tha njëherë para 3 viteve, në Tetov, për së dyti para 6 muajve në Shkup, dhe për sëri para 3 muajve në Shkup, me asistencën e doktor Skenderit të një kolegu i ti. E tash pyetja është këtu. Pyetja e parë, pse ka që shumë paraqiten këto tumore të fshikësës urinar? Dhe e dyta, është, dhe me thënë, është propozu një farë vakcine PSG, e cila komercialisht është shumë e shtrejtë dhe duhet të meret për jashtë. Sa kjo është efikas edhe sa është kjo, dhe me thënë, e arsyshme që të ngarkohen pacientët me këtë vakcin dhe kjo vakcin të trondit buxhetin familjar. Ju faleminderit për pyetjen, doktor. Sidomos të pyetja e parë, 3 operacione brenda. Si bie shumë shpejt. Për me pacientin Aliu ishte.
Se paracitet ka qpesh dhe pse duhet ka qpesh? Nuk rast, jo rastësisht edhe kam shkruajt librin. Mm-hmm. Ato janë të dhënë si të më sqarimet edhe për kolegët, se bëhet. Së pari, tumoret e fshikës urinare, të me thanë, kur do të paracitem kjojnë primare, kur do të vijet dhe rite urologu. Do të bëhet reseksioni, do të nëziret në mënyrë transuretrale, endoskopike, të me thanë, nuk bëhet prerje jashtme, me anestezion spinal, regional, kryet puna. E kryn, e nëzirën urologu tumorin. Tash, tumori mundet të ndodhin dy momente. Mundet të ndodhin që të ketë tumor dikundi tjetër në fshiks, por ashtë resektu vetëm këtë tumori që e shef kirurgu. Ka tumore, ato janë tumore tjera që nuk duken me sy. Pa, nuk janë të vogla. Ato metodat me ultrazë për shemëll, që kur, më veç kur të futni në operacion? Jemi shtetë fukara. Do të hymë tash tjetër kundi. Jemi shtetë fukara, duhet të adim se kemi bugjetin, se kemi mundësit. Por, do shta, do me thonë, duhet të shifet, apo jo, nëse veç të mos prejet operacioni, se nëse veç e kontrolën. Po do kushtet su një bajna së spitalet private, se kushtojnë. Janë mundësit, po kushtojnë. Kvitja më që mos të largohem edhe në prej temës. Edhe, ka mundësit që kirurgu, nuk ka shku deri në reseksionin e plot, dhe vetëm ka ngel në anët, në buzët e tumorit, në buzët e ku është pre tumori. A ka mundësi që ndështë është paraqit më vonë, apo jo? Një është kjo, që janë shansat janë zakonisht, urologët janë të ndërgjeshëm, që e bëjnë reseksionin, por paraqit e ndikundi tjetër, shansat për të paraqit tumori brenda një viti, është 70%. Dhe me thanë, prej 100 njerëzve që do të bëhat reseksioni i tumorit primar, të 70% janë paraqitje për zdyti, brenda një viti. E tash, këto nuk janë statistikat e mija, këto janë statistikat e Mayo Klinikës, do me thanë, edhe të Amerikës, edhe të Evropës, që të rëgjën, po, 70%. Do me thanë, paraqitjet një problem, të tumorit e fshikës që quhet recidivitet. Ka progresion, po recidivitet. Do me thanë, përsëritet. Edhe, është paraqit mbas 6 muaj ditëve, jo, mbas 1 vjet e gjysmë më janë se, përsëri, tumori. Mirë, tani e kam shkruar, po t'i japim hapësirë mandej edhe shikuesve tjerë. Po, po tash e nuk do të thotë. Po nuk do të mundi ta bëj. Okej, rregull, po vazhdoni. Edhe e bënëm, e bëjmë për zyti premien. E kam bërë për zyti. Tash vjen për së treti. Do të thonë urologu vendosën. A mundet të shërohet me këtë metodë transuretrale, apo të duhet të nëzire të fshikza. Metoda me transuretrale i siguron pacientit një kualitet të jetës, e ka fshikzen me vete. Si e ka falë zoti, ashtu urinon, ashtu jeton. Apo nuk do të mundet, ka hyrë tumorin në thellësi, apo e mbushën tanë fshikzen me tumore, duhet të dalë fshikza. Kur të dalë fshikza, ne nuk kemi në trafik apo dikundit të blejmë fshikës tre. Po qëra është puna prej zorve duhet të bëjmë fshikës të re, kanale të nxirim aturin në jashtë. Edhe atëri ja kemi prishet e kualitetin e jetës. Etash, këj mjeku i ka propozu, më theshtë më gjase përmendi me asistentin. Regull, tash i ka përmend. Po, do të marrish BCG vaksina. BCG vaksina e ulën recidivitetin, të me tanë, prej 70%, diku në 10-15%. Se të kemi parasysh kur flasmi për do një ilaç, pavarësysh a është i vaksina apo jo, edhe ndoshta është mërtpirën e shikuese, po mund të kemi edhe këtë shkuptime. Nuk ka emrin mbrojtur. Jo, për ata, jo vetëm për emrin, po mos po fillojnë pastaj gjithë mendojnë se thoni se po ajo marrin vaksinë apo kujt. Jo, të marrin, nuk guxojnë ashtu të marrin. Prandaj po them, ajo është, jo, vaksinat janë në kontroll të rrept të organizatës botërore të shëndetësisë, nuk mundet çdo kush të prodhojë vaksinë. Asha e licencë punë e licencuame. E tash, vjen puna që prej 70 e ulin 15% BCG-ja. Për pacientin thot, po nuk munden ta blejnë, ku ta blejnë? Pse? Në bazë të ligjit duhet të ketë ligj si ta vendojnë në Maqedoni. Një temë vete për ministrin e shëndetësisë. Problem tjetër është fondit, po. Mandej është puna. Nëse është efikase. Duhet të blehet vaksina.
Vaksina kushton 80 euro deri në 120 euro. Rregullë, të mos dalim në detajet rreth vaksinës, po. 80-120, a çfarë është puna se në 60-70% të rasteve e shpëton fshikzën? Do të thonë edhe këtu tash është e dhimbshme, të thotë po buxhetin familjar. Nëse është në linje telefonike shikues i radhës, alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, kërkoj ndjesë që na pritet fakës, po duhet keni, do të thënë, durim edhe na mirë kuptoni sepse në qitë shikuesit që do paraqiten, normal ka nevojë të ndëgjojnë. Urnani? Përshëndetje për ju në studio. Unë jam 28 vjeçare dhe para 6 muajve pata urinim të shpesht me gjak derdhje. Udhëshe edhe copat e gjakut në urinë. Kam marrë disa herë antibiotik, tash jam më mirë, por në urinokultur del çdo herë bakteria Escherichia coli. Si mund të veprojnë këtë rast? Ju faleminderit për paraqitjen. Doktor Urnani. Thonë 25 vjeçë me gjithë këto probleme, tash mos blen teksohet shkak se Escherichia coli si bakterie, përndryshe është rezistente dhe i ka diku afër 7000 lloj nën tipe. Edhe din që nën tip 1 lloj nën tipi të ndrojë dhe është më rezistente. Mirë është e të pacient jam fjalë, moshën sa tha e ka 25 nëse ndëgjova mirë. 38. A? 38 ashtu ta. Ndoshta, tash nëse ndëgjova mirë se me të vërtetë do vetë po ndëgjohet këtu. Mirë është evoluimi të vazhdoje për shembull. Përveç urinokulturës që e ka bërë, mirë është një konsultim me urolog, për shkak se duhet edhe diçka tjetër të bëhet. E përmendi profesori edhe më herët që s'pari duhet t'i ekskludojmë smundjet pak më të rënda, për shkak se i ka shpesh këta infeksione, mirë është përveç urinokulturës, për shembull bëhet edhe një eosonografi, e cila në kondita normale bëhet kur fshikza urinare është e mbushur, dhe atëherë shihen formacione endomasa ose diçka tjetër, dhe mirë është eventualisht edhe një cistoskopi. Nëse është moshës diku 38 vjeçare, se tash nuk e kuptuam moshën, relativisht mund të themi se është e re apo jo. Mendi edhe se ka pas gjak derdhje. Ka pas edhe gjak derdhje. Gjak ka pas. Po gjumë. Para të mirë është spari do të thonë një eosonografi edhe eventualisht një cistoskopi ku shihet në mënyrë vizuale fshikza urinare që të shohim mos ka ndonjë ndryshim apo se ka edhe smundje tjera për shembull që janë shumë më të rralla si cistiti intersticial, cistiti cistika, smundje shumë të rralla, mirë po të cilat shihen në cistoskopi. Parat, nëse i ka shpesh këta infekcione, mirë është një konsultim me urologun që evoluimi zhvilloje edhe më të tje, që ta ekskludojmë këta sendet tjera për shembull që janë mund të jenë pak më të rënda dhe mirë do ishte edhe një analizë citologjike e urinës ku marrëm shumë informata varësisht çfarë lloj qeliza ka në urinë. Aty kërkojmë edhe diçka tjetër, për shembull edhe smundjet malinje. I kemi një 5 grupe mbas klasifikimit onkologjik ku është analizë e thjeshtë, mirë po marrëm shumë informata për traktin urinar, sidomos për smundjet malinje. Po, profesor? Ajo ishte? Po. Po çka është? Pikë së pari, si thajt, ndo duhet e në të trajtojnë këto pacientet dërisa ka e maturi, në të eksudohat smundja malignja, më në i kalohat në këto smundje tjera. E tash për këtë punën e Escherichia colit, është një nga bakteriet më të bezdishme me sa kam dëgjuar, edhe aqë gjatë mund të trajtojt, po kur qysh ka paciente të cilat nuk mund të trajtojnë, edhe me një sër paletash antibiotikës, edhe me sër kontrolash, edhe ndjekjesh nga, sinqerisht, njof shumë femra, shumë gratë cilat kanë problem. Kur ta marim... Sa kjo po shkakton, dështa... Kur ta marim ne këtë literaturën, të lezim literaturën botnore, qëra është për Escherichia colin, neve në bëhat haosi në mendje. Pse? Ka shumë studime që janë edhe këto meta-analizat, me grupe të pacientve, që miret, a duhet të shërohet një Escherichia coli? Mos do shta trupi e formon me qëllim që të mbrohet prej bakterieve tjera. Ja, për sot dalin shumë tema. Dalin me doktora, ma jemi fjallën që ndoshta rabën tjetër do jeni ju vetë, vetëm të kasmi për këtë tema. Po, ama në qofë se trajtojmë në gjdo ata, a sa formim sojë rezistente? Kështu që prandaj do duhet edhe shumë të treta ka imunitet, duhet të punojmë në imunitetin e këtyre pacientëve. Pse? Ka preparate që janë me bakterie të atenume,
përmendam të dobësume, që do t'ipen në mënyra të ndryshme, njeri u t'i konsumohet, të formohet imuniteti që të luftohet bakteria. Shkojmë në shikuesin apo shikuesin e radhës. Alo, mirë mbrëma, nëse jeni në linje, urdhroni. Përshëndetje për mjekët. Faleminderit. Ndeshë një pyetje, bashkëshorti ka bë biopsi, ka dalë negativ. Po, PSG-ja tash është shumë e lartë. PSA? PSG-ja? PSA-ja, më vjen. PSA mos është. PSA-ja mos është. Biopsi. Alo. Çka po urdhani? Po ju dëgjojmë, edhe një herë ju lutem, PSA-ja ishte shumë e lartë apo? PSG-ja është shumë e lartë, biopsia i ka dalë negativ. Biopsia në PSA-ja. Ma merr me një PSA. Më gjash PSA-ja. Po, është tumoret apo jo? A mundet edhe një të dhënë sa vjeçar është pacienti? 60. Okej. PSA-ja, do të thënë çfarë duhet? Tash erin PSA-ja është një marker, markator. Që tregon se është karakteristike për prostatën. Dhe më thënë është një qëtërim në organ specifike, nuk mundemi të gjimë të femnat, po mund të gjimë si merkator vetëm të meshkujt. PSA. E tash, rritje e PSA-s është dyshushme për kancer të prostatës, por nuk do të thotë se e ka. Dhe më thënë kjo nuk është kancer specifik. Çdo rritje e PSA-s duhet të trajtohet, domethënë duhet të diagnostifikohet si kancer primar, por nuk do të thotë se ka kancer. Marrja e biopsisë, domethënë biopsioni e ulën përqindjen e prezencës shanseve për kancer. Ai pacienti duhet të evaluohet, nuk duhet të frikohet. Shansat që ka dalë biopsioni negativ, atë e ka zvoglu në shansat në 5%. Të më dhënë, meshkujt e moshës 60 vjeçare, shansat janë gati 35% të kenë kancer, po të prindi juj, apo bashkëshorti ta, të bashkëshorti juj, shansat janë afro 5% që të ketë kancer, të më dhënë, është shumë e ullet, por gjithsesi se duhet të ndiqet. Edhe duhet të ndiqen edhe simptomet që a ka simptomet të ngushtimit të kanalit urinar, të më dhënë, obstruktive, nga vetë prostata. Që kjo është? Urna, nëse mundet, thënë çdo rritje PSA-s, nuk do me thënë që çdo herë aludon një karcinom prostatës. Faktikisht kemi edhe të infekcionet, si prostatit akut, ku PSA-ja rritet në vlera enorme. Mirë po, qëllimi i shkencës është i ekskludojmë atë formën më të rëndë, atë më të rezikshme. Mirë po, zdo me thënë që çdo herë është në pyetja jo forma e rezikshme. Se ja rast konkret biopsi kemi negative, rritje të prostatës, do të thotë po. Më rëndësishme është që biopsia është negative, e ta shta sende tjera mund t'i trajtojmë me antibiotik, ose varsisht për çka është fjalla, ose me alfa blokator, nëse është si prostatit kronik, ose rritje e prostatës. Dhe më thënë, jo çdo rritje e PSA-s ka të bëje direkt me karcinomën e prostatës. Është një edhën e mirë, mo t'i s'kemi folur për këti, për ata që ndoshta kanë problemet. Është pak me e gjërë, është me e gjërë. Unë e jura si shtash me urolog, ndoshta një vjetë të plot dojë, edhe prap nuk do kishim përfunduar teme dhe të lashet që mund t'i kemi në fushën e urologjisa. Paka shumë këto ishin për këto qështjet pak më të lehta, probleme pak më të lehta, po jo, problemet pak më serioze janë tumoret e fshikës urinare, për shka edhe keni shkrua ju liber, po jo, edhe vetëm tash ne kemi folur edhe më herë, ndoshta jo me ju, po kemi pasur edhe urolog tjerë në emisionin Provita. Si qëndron momentalisht gjendja, kemi rritje të numrit të pacientëve me tumoret? Kur ta marrim në suaza botnore, është në vendin e 10. E zen. Ti marim raportin meshkuj femna, është 4-1 për meshkujt. Dhe me thanë, është si faktori rizikut është mosha. Është gjinia. Tumoret e fshikës paraqiten në masë shumëti, frekuenca më e madhe është masë moshës 20 vjeçare. Koncentrimi ma i math është në moshën 50-70 vjeçare. Eta është faktorët e rizikut,
duhani, ma mërmeni, ja, se deshet... Dhe katërdana, ndoshte edhe materia afrimi. Ishim dilema, ta vëjmë edhe temën duhani se si ndikon në traktin urinar, problemet. Po, vendosëm... Për fat keq, po, si dhe mas pirja duhanit, shumë ndikon në paraqitjen si dhe mas karcinomave të shikzës urinare. Dhe një ndër shkaktarët kryesor është pirja e duhanit, e pastaj kemi edhe faktorët tjerë imunologjik, disa janë edhe të panjohur, mirë po pirja e duhanit logaritet si ndër shkaktarët më kryesor, pastaj njëjt logaritet si një ndër shkaktarët që mas shumëti, të njerëzit cilët meren me do specifika, për shembull, kimike, cilët për shembull lyersit që përdorin do tretje kimike, mirë po ajo më e sigurta, do të thonë, nuk dihet përveç duhanit, si çdo karcinom tjetër. Megjithëse keni apo keni më mërmendja dhe pacientë jo që janë pro duhanit, është e drejtë secilit, po do të them që ka gjasa që edhe kemi pacientë cilët nuk konsumojnë asnjëherë duhan dhe kanë probleme të tilla. Sikur në raste tjera, qoftë kancerin gji ose në vezore, kështu me randë, qafën e mitrës. Kjo tash, nëse i përket duhanit. Duhani, në qovë se nuk ishte si keq përdorim, një vesi keq, nuk është vesi mirë. Të vlazim. Nuk, vesi keq. Ase e dim gjithë, definitivë. Edhe ashtu ashtë definume, në veset e këqia të njeri ju. Ashtë duhani. Urologia do t'ishte e shprazit. Mështë pjeshte duhani? Po, duhani e që. 50% të pacientve, tumoreve, primare që vinë, jo veç në urologi të ne është pak ndoshta përgjindja ma e madhe, por në suaza botnore janë duar pilës. Qita ta që na i dënqojnë edhe një segment pilsit. Që ta okay. Marin si këshirë edhe si ja, tamam duhet, si... Ja, në qovë si... se une nuk e tregujmë ne këtu, se është duhani, është vesi keqë, më mendoj se bëjmë krim. Ka edhe diçka tjetër. Urdani, jeni këtu për të na shëruar. Ato pacientë të cilët pinë duhan, kur zbulohen me tumor, i kanë tumoret shumë më agresive. Të më thanë janë me faza shumë të përparume, të më thanë ka dy karakteristika tumoret. Tumoret e kanë karakteristikën e zulumit, sa është zulumqar, edhe sa ka dalë të bëje probleme në për fqi, ku ta marim një në mëni simbolike. Duan pilsit, e tumorit i kanë, shumë ma zulumqar, edhe dalë shumë ma shpejt në rreth, e bëjnë metastaza. Për prezencën e bakterieve, edhe strishoj që do të miret në laboratori, thjesht, në një laboratori që ka mikroskop, të shifet a ka spermatozoide. Po, që do të dihet edhe nëse është sperm. Rjedhja e spermatozoideve, të më thënë, ashtë e mundshme, po nuk ashtë në një patologi kushtë sa e madhe, patologi. Por, dhe duhet e aji, gjithsesi, spermokultura të bat, urinokultura dhe duhet, ultrasonografia, a ka ndo një zgjanin të rrugve genitale, jo urinare. Të më thënë, prej prostatës kryzohen dy rrugë, rrugët urinare dhe me rrugët genitale. A ka zgjanim, a ka patologi diçka? Në formim të spermës marim pjesë tre organe, testiset, fshikzat farore, prostata, pre ku rjedhë. Vetëm do duhet të diagnostikohet. Të analiza, shkurtimisht, pa u konsultuar me urologun, nuk mund dini ashtu çfarë të thoni urdhani doktor. Lidhje me pyetjen. Jo çdo sekret është sperm. Para ti bëjmë edhe ata strishët uretrale, ku kemi do protokole, për shemu ku kërkojmë 3 sende, ose 4 sende, një është chlamydia traumatis, mykoplazma, ureaplazma, dhe të strishoj e 4 kërkojmë edhe gonoren. Thënë, jo çdo sekret që del nga uretra është sperm. Për atë duhet një evaluim pak ma komplet, edhe pastaj gjithse si kontrol, po, gjithse si analiza për të parë se qëfar është në pytje. Deshët të përqendrojnë edhe një qik tek duhani. Tek duhani. Para se përmendëm edhe pacienti që e përmendi, tha, po, 3 herë jam operu. Një nga shkaktarët është duhani për recidivitet. Të dhënë, te pacientët të cilët pinë duhan, recidiviteti është shumë i shpesh. Po pse bëhet kjo? Tymi i duhanit është vërtetu nga kimia se ka 5.000
componime, component ca që janë në tymin e duanit. Prej 5.000 komponentve, 30 janë kancerogen. Ato pikë së pari veprin në mushkni, kancerogenet. Por disa prej atyre kancerogenve hynë në gjak, dalin prej trupit në bak, me veshkët. Kur dalin prej veshkve, tajohet në urinë. Beta naftinaminash, një prej atyre ma kryesorve, vjen deri në fshiks. Kur rin në fshiks, ban në tumorogenezën e një filon. Ne e thujmë atë imunitetin për formimin e tumoreve. Dhe më thanë, e përshpejton formimin e tumoreve, e prandaj është tumoret janë ma të shpeshtat e këto që janë duan pirsit. Po do të pyetni, po pse kalon edhe në traktin të veshkët? Nuk asha që e shpesht. Po, 10% e pacientëve të cilët kanë tumore të fshisës urinare, kanë edhe tumore të veshkës. Po atja është pak ma, të themi, ma e rrezikshme është në tumore të veshkës. Pse? Në fshiks, simbolike, të regojmë si është kartoni verë. Po, ka arthe kemi nxjerrë në tumorin e fshiksës, i kemi dhënë shansë të parë të dytë. A më kërët paracitet të mori prej ureterit e në veshk, s'ka ajo është kartoni kuq, në zjeri e veshkës vje. Pra ndaj do duhet, duhet shumë të punohet me, me edukimin për mos pirjen e duhanit. Shkojmë me telefonatën e radhës. Alo, mirë mbrëma. Dobre që? Da, po velete, urnoni. Alo, da, po velete, pa po se keve prëve, da, mdoj ju përkthejsh. Atë sa kemë si kratkove, më dham da, za da možem da prevedam, povedite. Pozdrav, pozdrav do profesora Skender, ja sam njegov pacijent. Po, da. Takam da go pozdravam i da mu prenesem da kutre ke mu puštam jedne rezultate da i pogledne. Od profesora, to šti profesore. Prašanje, pijetje. Zagodaram, pozdrav. Ili samo pozdrav, više. Rezultate da ga vide, vidi ke ja sam njegov pacijent. On faš, nuk pokini servin, doktor, mu se I da se dogovoreme za kontrola. Ako jo? Благодарам ја, фалимдерец. Благодарам, поздрав, поздрав. Благодарам. До сад се пијетен да ја кенима приват, да ја лешан резултатет, да ја коментони пастај. Доктор, 10 минута на фонд пър тема пър цилат медвртет јан шум. Еве, дичка, да ти ја пременди. Пара, о, него. Да ти ја пременди, прап ме аше лидат ме дуани. Пациенти, си ме тан, че ка лјан мдреса, си тем, ка лјан вар, pacienti më i ri ka qenë 18 vjeçar. Po? Pacienti që punon, ka punu si fëmijë, si, si ri, në çajtore. Çajtore tona. Pasive. Çajtore tona. Çajtore tona, do më thanë, fukaralluku e bankat. Nuk ka pastrime, pastrim të ajrit, dimnit mbyllen dy herët, atje bëhet si bombe gazit, brenda, duani, të më thanë, nuk hynë vetëm ti direkt të jesh. Edhe indirekt, të më thanë, më mirë pasive. Edhe faktisht, thjem, thjesht të fëmi me tumor të fshizës. E ishte... E shëruat? Po, si... e shëruat, po, e kemi trajtune. Por ishte, si të më, duhet shtetit të thymë, e po, duhet ta, ta ndrysh profesionin. Duhet të largohesh prej punës. E ta është në këtë gjendje, kur ka gjetë një njëri punë, edhe të kërkoj e punë tjetër, pak si vështira. Rekull. Sa ko duhet për të trajtuar, pasi që të diagnostikohet me ko? Se për diagnostim, thatë se standarda, po presin edhe jashtë edhe tek ne, okej, në regull, të mos qimë në to problemet, ma se thash, u jeni vetë mjekër, nuk i kryoni kushtet për të punuar, se ndështë ashtë do kush ka nevoj dhe duhet dhe kërkon kushte më të mira për punë, kushtet janë ato që janë. Sa ko duhet të trajtohet një pacient nëse gjithë shka shkon me ko, me regull, diagnostikimi, pastaj trajtimi e kështu me ratë, që mës dhvim pastaj në heqen e apo jo traktit. Beshikës mund të kene e nështu ja dhe një këtë telefonikës. Shika urinara apo shikëza urinara. Regull, populata, do një eredim, do një fjallë të... Doktor, am kërkoj ndjes që të shofim edhe shikuesin, mos tem të fundit për sonte, po jo shikues të ndëruar keni qdo erë për parësi kur jeni në disponim për të pyetur. Alo? Alo? Alo, më mërëma. Më mërëma, urdrani. Për doktorin i pitja, komën si, përdo?
pa i mbase linjat janë të apura, ma mërmendja se mund të pyetni, Urdhani. Alo. Po, ju dëgjojmë, Urdhani. Në broma, kam një pyetje për profesorin, në kam mundësi. Po, ju dëgjojmë, po presim pyetje. Doktor, unë kam qenë, jëm 58 vjeç, a kam dhimë tje në vesh, më kanë dhënë vesh, qaj me pi, e një pi do barë, në i pi, mi kanë prut pi jashtë, keshën e të spitali shtetërorë nërë të drëzarnë, ama nuk më kanë dhima kur gjonë. A kom dhimë tje, kom kështu si me pas gjakë derdje. Doktor? Po? 55 vjeçari. 58 nëse e dëgjua mirë se disi. Duhet të thënë pacienti 58 vjeçar duhet të hyjë një herë kontrollave që janë standarde. Do të thënë kontrolla standarde është kontrolla primare te ky pacient, është një laboratori që do të shifet biokimia e përgjithshme edhe urina. Urina do ta tregoje në momentin e dhimbjes. A ka eritrocite a nuk ka eritrocite? A ka gjakderë dhe... Om, të matisë që më me të matisë në në tonës Sarajt, ato më dhanë uzdimin për të spitali, isha, ama kur do më vetë, më dhanë do bërë në uveqarë, do bërë në qëtë, për qëtë të kur do qëtë. Do më thënë, ka të qkojët, do më thënë, në pikë së pari duhet kjo urina, të tregoj, a ka prezencë të gjakut, a jo, kjo një. E dyta, do duhet, a ka infekcion, nuk ka infekcion, me një urinokultur, e treta që duhet të bëhen EHO-ja, ultrasonografia, që tregon, a ka ngecjet e urinës, a nuk ka ngecjet e urinës. Këto janë obligatore. Kur do dalin këto, në bas të këtyne rezultateve vendoset, a do të bëhen analizat tjera. Analizat tjera kanë një dos të rizikut edhe kanë një dos të damit. E pra ne nuk ipen, si me thamë, kompjuteri, cistoskopia, apo ndë një analiz tjetër. A me këto tre analizat nuk keni asni dam, edhe asni rezik. Pra ne edhe mbohan këto, mande i bëha diferencimi edhe do të bëha triaja, ka do të shkoni ju. Shumica e pacientve, shumica e populatës të ne, ndërlidh lidhjet e belit me këto dhimjet e veshkëve. Të me thamë, dhimjet e veshkëve, këto dhimjet e belit nuk janë gjdoher të veshkëve. Kur të marim me statistik, vetëm 25-30% të rasteve janë të lidhët me veshkët. Edhe ate janë ma shumë të lidhët kur janë të një ane, jo të dy anët. Të dy anët janë ma shumë dhimjet të boshtit kurizo. Edhe prandaj edhe në shkollat, edhe në uvin qaj, edhe në këto analizat tjera. Kryesore është të pacienti duhet të ketë adresën e vërtet. Jo veç të marë e po, do të marë barna... Masa vetëm të marë qaj edhe të zbudin... Po, adresin e vërte, a ka trakti urinar, diçka, jo. A ju 55 vjeçar, shkoni bani edhe një pësa. Pësan edhe me të shifni edhe prostatën se si e keni. Sigurisht ju kanë ba analizat e prostatës. Doktor, ne do ju mbytim këto telefonatat, regji, nga se me të vërtet jemi krejt në fund. A qenë, e pas kemi edhe një, letë shkojmë, pa të ke fundit edhe nëse nuk pju pyes, unë e gjithë tjetër nuk është me rëndësi. Alo, nuk pa të ndërim regull, nëse eventualisht dal nga dal, duhet të rëmbullaksojmë nga 2 minuta këtë... Oh, kemi, në vjanë edhe ca 5 minuta si duke të më tepër, kështu që nuk do shpejtojmë. Pra, nëse jeni ende për të pyetur mjekët, urnoni mund të kërkoni në linja telefonike. Nuk do ndalimi më ndua, doktor, do të fillojmë gradualisht diçka që me ndoni se kemi anashkaluar, sepse edhe ju duhet e keni parasysh, për dhe shikujse se jemi këtu, do me thënë, edhe për të pyetur, por për që dëgjuar, po edhe për që dhënë shikujseve për farsi, edhe ndonjëherë koncepti mund të ndryshon kahjen, apo jo, ose tema, ose ajo që e kemi para parë për të folur. Unë, si me thënë, të të shfryzi këtë momentin, si me thënë, me i ba apel sistemit. Lene sistemin, sot jeni ju keni fik sistemit, le shikuesve t'ju jafim, se për sistemin e din që fare kemi, doktor. Alo, mirë mbroma. Alo, ju të gjojmë. Po, urdroni. Mirë mbroma. Mirë mbroma, urdroni. Përshëndetje për doktorët dhe ju në studio që jeni kretë. Ju falim djerit, urdroni. Jam një 58 vjeçar. 50? 58 vjeçar. 58, po? Kam urinim pak si të shpesht.
i bëra analizat e gjakut, ndullën si në regull ato, vetëm hematokriti ishte pak si lartë, mjekë më thatë pi ishte pak më te për uj, më pi uj, po qashtu më ashtë gjendja. Ka marrë dhe prostamol një di doza për një di mujtit, sikur u stabilizu pak, u regullu pak më mire urinimi. Pa nëse mundet diçka rreth kësajt, në tonë, doktor. Falem derit për paracitin, doktor, shkar do e këshik shiruar? Po, nëse më lejan për nësari. Po, si jo, doktor. Edhe pakës më gjallë, mund t'i ani fësë është profesor, është mund të merë një fjallën kërdo një. Pacienti pa 55 vjeqar është. Dhe thanë, është natë moshë që smundja e prostatës, apo beninje, është normale të paracitit. Kërkohet një evoluimi tjeshtë, kërkohet një PSA, kërkohet një eosonografi e mirë, ku duhet të matet edhe volumeni i prostatës, edhe mundësisht edhe resturina apo urina që mbetet mshikëzën urinare mbas aktit të urinimit, një urinokulturë dhe kështu që do e kompletojshim si rast, nëse ka nevoj, do t'jepen edhe alfa blokator, apo grupi i tamsulozinës, cilët bëjnë relaksimin, dhe kemi urinim matlet, dhe pacienti nuk dhe i kjetë më ata ankesa që i ka si urinimi shpesht. Edhe pse urinimin e shpesht, si simptoma traktit urinar të poshtëm, apo LUTS, low urinary tract syndrome, ka shumë simptoma cilët japën. Për shembull, mund të japë edhe një gurë, një konkrement në pjesën distale të ureterit edhe atë. Do me thonë, është një grupacion i madh i patologjive, mirë po për shkak moshës edhe basë asaj që nga të regoj informatat, mas shumë ti bëhet fjalë për smunje beninje, hiperplazionin benin të prostatës, mirë po me evoluimin e këtë dhe 4 sendeve, do me thonë, kemi një laboratori me PSA, kemi një urinokulturë, në përgjësi e kompletojmë si raste dhe mendoj që nuk do i kjetë këto ankesa, nuk do me thënë që ja hekim 100%, mirë por 90% arim sukses. E në varsisht nga madhësia, pas të i ka edhe një regull tjetër, në varsisht sa është madhësia e prostatës, japëm edhe terapi hormonale tjetër e cila për një ko, 6-1 vjet, arim dal nga dal të zvogloj e vëllimin e prostatës dhe përmisimin e kualitetit jetës. Besoj që shikuesit që ju parashtrujan pytje patën qëfar të dëgjojnë dhe të marin këshila. Klinik, për sistemin zdo flasim shumë sonte, do ishtë të zëj minutat. Jo, sinqeresht, keni drejt edhe ju, po me dëvërtet për dirisa ne nuk kemi kompetente dhe tregullojmë, është mirë, ne gjithë e dim se si funksionon sistemi, jo rastisht që në fillim thash, me dëvërtet është vështirë, kemi termin të një urolog. Fakti dëshmon edhe linja telefonike që, dhe me thonë, kanë qenë të interesuara, sa do që është tema, ndoshta pak më e prekshme për diken, ndoshta është tabu teme, kështu me ratë, po ja që vetë fakti që kishim mjaftë shikues, të regonë se me të vërtet kemi probleme të fushës e urologjisë dhe munges të trajtimit të pacientëve. Në këtë kontekst, këtë minutat e fundi, doktor, qoftë leciet informacion, qoftë këshilë, ose ajo që me ndoni se du të ndani me shikuesit e provitës. Ku e dini se ju ndjekin, përveç që më të moshuarve, ju ndjekin kolegët, ju ndjekin mjekët familjar, pacientët, ma gjep se jo dhe kolegët cjerë të fushave të ndryshme? Unë e kisha thënë një porosit, me thënë gjdo gjakderdje, pacientët mos të trajtojnë njerë vetë, në mënyrë lajke. Duhet të konsultohet mjeku amë. Kur shkon të mjeku amë, analizat mandatore, të obligatore e ka laboratorin, urin analizën, e ka ultrasonografin, EHO-n, që në qovëse ka dyshime, apo e gjenë në këto sqarimin e hematuris, mirë, në qovëse jo, qote urologu. Urologu e ka të diferencoje, ka maligne, apo ka një grup të matë tjera të smundjeve. Kure banë këtë diferencim, të gjithë janë me gjumë të rahatëshëm. Edhe pacienti, edhe të mjekë. Meshkujt e moshës, se shofën e prej pyetjeve të pacientve, meshkujt e moshës 50 vjeçare, duhet të kërkojnë prej mjeku të amë kontrolimin e... Si screening programa, po si që kemi ne femrat e ginekologu... Screening duhet të bëhet të prostata. Dhe me tanë, bëhet të evaluimi, edhe për rritjen beninje të prostatës, edhe për këtë screeningun për zbulimin e kancerit prostatës, pacientët
të cilë, në vërtet të meshkujt e familjeve, të cilët kanë kancer të prostatës, në familje dikende, kanë pas bab, vla, miq, daj, ato duhet prej moshës 25 vjeçare. A këto tjera duhet prej moshës 50 vjeçare, duhet të bëhet analizat, një në vjet. Edhe të ju tregoj, zbulimi i hershëm i smundjeve, qoftë i fshikzës urinare, këtu desha të lidhem, ato thotë se nëse diagnostikojmë kohë dhe fillon trajtimi me kohë, mund të ikë ndërhyrjeve kirurgjike dhe hiqjes ose mos themi se a mund të ndikon, a mund të përfundon në mënyrë fatale. Diagnostifikimi i hershëm, unë zakonisht e përdori këtë fjalë, vë siguron shërim të plot, gati të shumica e smundjeve. Diagnostifikimi i vonshëm, jep një shërim me prishje të kualitetit. Anashkalimi i smundjeve, qofti kancerit të prostatës, edhe fshikës urinare, ashtë, si me than, përfundimi jetës me vujtje. Vujtje do të ketë pacienti, vujtje do të ketë familjarët, hargjime pacienti, hargjime familjarët, hargjime prapë sistemi, nuk du të përmendi. Me përmend nuk ka lidhje, po të mos përqendrojmë shumë dhe ju shfrytëzojmë, do të thotë për këshilla që do i marrin pacientët. Po, këtë janë të edhe vujtje janë. Doktor, ju si specialist i ri, 8 muaj, 7 muaj, se sonë të si duket me numra me, nuk përna shkon mirë, mi mbajt men, po? Unë kisha blu të gjdo pacient, i cili shfaqet e maturi, mirë është një konsultim me urolog. Let dale infekcion, let dale një kalkulos. Mirë po mirë është një konsultim me urolog, për shkak se mënyra diagnostifikimit është shpejt edhe nëse smundja, varsisht cila smundje, zbulohet në kohë më herët edhe gjasat për arritje suksesit janë shumë më të mëdhaja. Mirë do ishte çdo hematuri të trajtohet në mënyrë pak më serioze. Po, do ngelni këto, se jeni mjek pak më i ri, profesori, si definitivisht do ngelet këto, jo? Doktor, besoj se nuk do na lini si mjek. Jo. Jo. Nuk ka plane, profesor, jo? Gjen. Suksese, doktor. Unë shpresoj se do kemi bashkëpunim më të shpesht me ekipin e Provitës dhe do ju kemi këtu për tema të tjera të kësaj fushe. Çdo herë që do kemi nevoj, besoj se do vini kësaj ajre, faleminderit të ishit bashkë këtu me kolegën e juaj. Faleminderit edhe juve, suksese në emisionet e ardhshme. Faleminderit. Urime edhe një për përkushtimin. Së shpejtë e keni me gjatë 20 vjetorin. Po, do shta edhe një 2 vjetë, ashtë edhe unë kam arruar të mbroj, mo. Do shta edhe 2 vjetë, anë një këti. 20 vjetorin. Bashkë me juve, faleminderit. Faleminderit, doktor. Faleminderit, doktor. Shikues të nderuar, normal se ju falemdrojme dhe juve që gjatë këtyre minutave ishit me ekipin e Provitës. Shpresoj se do të bashkëpunoni edhe ju më tej, do parashtroni pyetje se besoni apo jo, emisioni drejt për drejt me linja të afura telefonike bëhet enkas për ju që të keni mundësi që kur nuk mund t'i takoni një klinik, mjekët në ordinanca spaku këtu, spaku një pyetje sa ta sharoni një dilemë kaq për sonte, unë jo latë të kim të serishëm, por jo javën e arshme, por ma mermenja që pas dy jave nga se ashtu qëndron puna dhe ndoshta nuk do kemi emisionet të drejt për drejta dhe dy javët e ashme, por shpresoj se sërisht do kthehemi ashtu siç kemi qenë çdo herë drejt për drejt. Natën e mirë për sonte, shifemi dy javë pas. Natën e mirë.